بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى على نعمائه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد في الدنيا والآخرة، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، الله تعالى يقول: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن الكبر أحدهما عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تنهرهما وقل لهم فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. Dhe me ajo në të njëjtin titull prej pramit, kënd e don Allahu Gjella Gjelaluhu. Në fjalë tjera, dhe me ajo në ka emrin qka është në dinin ton bëmirësi, qka është ihsan. Shumë në pika të shkurta disa argumente i sëllëm pram rrëth kësa i teme prej ajeteve të Allahu Gjella Gjelaluhu edhe sunetit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thonë të pashtu rrëth kësa i teme diçka prap në pika të shkurta do të folim për shkak se koha nuk po premton. Atë fa magazet që e patëm pregatit me aqel dirë në Ramazan për gjematin me ndëgju prej vahjit Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe sunetit Rasulullah a.s. nasa patëm mundësi aqë së folim a ajo me të kejt pa thonë që e patëm pregatit për Ramazan. Më në fund me më në fund tham kur gjo. Na prom disa definicione rreth fjales bëmirësi edhe bëmirës, edhe tham se derisa një njeri ban artificialitet rreth fjales bëmirësi, bëmirës nuk është. Derisa një shoqëri ban artificialitet në bëmirësi, shoqëri bëmirë se nuk është. Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Shanu, çka është bëmirësia edhe kush është bëmirës, neve në ka të reguar në Kurani Kerim. E mas ajeteve të Zotit për sëqarime që të rrëth një gjohës, në qëtër sëqarime më nuk dojë. Aja është bëllë në Kurani Kerim si të folë Zotit për diçka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për një temë si të fole, është bollmo, që do të thënë nuk duhet. Sonte unë me një fush prej fushatave të bamirësisë, do t'i shpjegoj vetëm një ajetin Kurani Kerim edhe disa hadithe të shkurtë pa i komentuar thuajse, pa i komentuar thuajse. Allahu xhalla xhelaluhu Kurani Kerim ka thon ajeti 23 edhe 24 suratul Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah وبالوالدين إحسانا وقضى بمعنى حكم ربك الله جل جلاله وجل شأنه أكبولج كتركوي سيجة وشا تي مصطبا دطفت كتركوي سيجة وشا الله مصطبا يوبر كترفا وتم براتيسي كتركوي وشا الله جل جلاله سيجة لكي تكون qëtër kërë sejzën rrës ati nuk e mëriton. Wa bil walidejni ihsana, me prindet babën edhe nanën mirë me u gjej, është bëmirësi. Më njëherë prej ti ajeti, drejt për drejti ne muslimanët, e kuptojmë se Zotë Gjellë Gjellaluhu, masi i badetin e vetë, e ka lirë me nderin, edhe respektin e babës edhe nërës në këta jetë që ka që nga më njëherë na e kuptojnë prej kësaj se ai njëri i cili e ban i badetin prej i badeteve për Allah ama me nërën edhe babën respektin nuk e ka në nivel namazin, zeqat, Ramazani, i haqë i ati kejt i badetet janë të Zotit pa pranume. Kushe lezon Kurani Kerimin me regull
edhe ai interesohet ulemot e vetë që i ka rap qarkut me i pyt qka e ka ki ajet apo qeter kuptimin. Për shembol hasë me një ajet edhe në shumë ajetës i ajet që Zotë Gjellë Gjellë u thët ati Allah o ati o Rasul, bëni Allahit i badet edhe respektin e sunetin e Rasullahit a.s. sunetin e respektin e sunetin e Rasullahit me respektin vetë qëne, shumë mirë. Qka dhe thët, e donë Zotin Gjellë Gjelaluhu edhe i badet i ban, ama Rasullullahin a.s. nuk e njef, që ki i badet i Zotin të prano? Asni herë. A e padhët se i tati e Rasullullahit me Zotin Gjellë Gjelaluhu a lidhë në jetë nga të s'kan nërmet kur gjo. E ati Allah, o ati o Rasull, s'kan mes që të rësen, Allahu Gjellë Gjelaluhu, Rasullullahi sallallahu alai sallam. A e padhën këta jetë kërë që janë punë? وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه ليت تشتر كوي سيز دبا زوتت مس بي بو برسپكت نونس او بابس ا پات مس ديسكا تشتر سن سپات تشتر سن كور جون ميديس سكارا مازال ز جابي هاج ام باول و نونيا مير نو نونس او بابس دير باني ني هوج كان وات پري هوج الار و سي اي هوج اس كان دوي ابدا تي واكسينز تي يو كيشين پاس پرزي ديتت تمارتن e ka bo hitëbën një qësik në hoqë me qësik kalibri e pasken vetë një herë gjëmati vetë kur ti s'ku ka lëzën për hakin e nënës edhe s'babës në gjami sa jo, pas e ka matmene me në sa po pëse sa që ato shka vinë në gjami mu falë mas mu e keve babët edhe nënës që kanë dit sa kuj ti ka lëzën sa këto s'kanë mu babë nënës ato shka i kanë gjallë do thëtë gjemë të ju shka i një ju në gjami këto ashtu ju ka thonë gjemë Gracian këto. A nananin këtë fush nuk kemi, ne i kemi edhe babalartë në gjami, edhe gjemë qka i kanë babalartë në gjami, kejtë komplet në kemi mrena. Mendoj se tem e goditun, tem e qilume. Une, thonte, du të kuptomi para në herë, më në herë se tem e ajo në thonte në këka për qëllim me spjegu se gjalli edhe e vajza, në nëse dhe babë du të një bërë aspekt. Ne imi të spjegu bëmirësie, me qenë bëmirës, a një pjesë prej bëmirësies është me u gjetë mirë me nënë e babë, mos jelë mirë me nënë e babë. Një pjesë bëmirësies. A bëmirësia në islam është det i madhë, është det i hapën për fatë keqë. Disa njerëz e kanë ngushtu fjallën bëmirësi edhe pravë, është mu bo post me i marë parët i fukarajës, parët e zenginit miqut e fukarajë, bëmirës. Edhe këtë e kanë sinë radhën e bëmirës, edhe bile, besa e kanë rritë fort e kanë bo bëmirës madhë, sa që po mendojnë se s'ka pasë mo bëmirës madhë, kur njëtë. Kur jeni që ka shpak në gjami, për shpjegoj një shembol, a e meriton më shpjegu kur ashtë në mrami njeri kur t'jen në gjami. Ama, sa i përket bëmirës, a venja në islam, shpar bëmirës a këri pasë, to ka si ka pa buhalatër ishti, inshallah i shef në të armën, apo i shef në gjeneratat e tona. Ka pas një sahabi, i dosti për nga meret, e ka pas emin Abdurrahman ibn Auf, radi Allahu ta'ala anhu, a i Medine në heret, duke jetur Medine, mas i zhvetit, ka arën sham, me 400 deve. Dvetër, a të më falli, me 700 deve, dvetër, 700 deve, bojnë rrath 700 tonë pasuni. Po shkak se një deve minimum, s'papu i ban një një kilën shkinën e vetë, për trekti kur qkohën. 700 deve, 700 tonë. Ka harë në shami ka shqit 700 tonë pasuni në vetë, ati ka ble 700 tjera mi shqit me dinë. 6 muja vanu, të normalet 6 muja vanu, se 700 tonë nga rkohë, bajnë, ble, pregatit, shqit, ka punë, nuk ka ma shashtë në kolaj, a vanu 6 muja. Kur ka këthi mas 6 mujve në Medine, i ka gjithë njerëzit uritur në Medine, po vdesin për për. 700 tonë pasuni në Medine i ka shprasë, pasuni e vetë, Medinat e vetë, edhe i ka ordnu Medine litë. Ela wa kuluhu inna mali la yudha'a. Katër Allah për kejtë, katër fjallë, për hani edhe pini, bani, se ki malë nuk shqitët për dërkisët. 700 tonë pasuni ka. 700.000 kilogram. 700 tonë pasuni. Kër i ka pasë njerëzit po vujnë për të hongër, ta bani, qoni në shpi, hani, se nuk shqitët. Qito janë bëmirësa? Muslimanët e harun këto bëmirësa. Muslimanët e harun historien e vetë konkret. Muslimanët kër janë nisen me importu shampon, kër janë nisen me importu sapon,